Bashk, i cili pati komunikimin e tij të parë, ndërsa tani sapo ka votuar zoti Luciano Boçi dhe komunikoi me mediat. Mos man stafën tani në Durrës, do të fitem drejt për drejt për të mësuar se ku ndodhet dhe nëse ka ndonjë problematik tjetër për cilat folëm edhe pak momente më parë. Osman, të përshëndes, linja për ty, dua të pyes fillimisht me bojën e gishtit. Hiqet apo jo? Si e ke në gisht? Bonja e gishtit mund të themi që rreth 60-70% deri tani është hequr boja e gishtit, por do të shohim edhe në vazhdim, në orët në vazhdim, që se do të hiqet totalisht apo jo, por mund të them që rreth 60-70% boja, nëse tenton vetë që ta heqësh, është hequr. Okej. Okej. Kam tentuar, jam munduar që të mos tentoj, të mos ushtroj, themi, atë fshirjen standarde që kryhet, por e kam lejuar vetë që të fshihet. Ndërkohë, unë vazhdoj akoma të jem në shkollën, të jem në një shkollë të zonës Romana, duke qenë se ka pretendime nga përfaqësues të koalicionit Bashk Fitojmë, sepse sipas tyre votuesit janë duke u presionuar. Në fakt pranë meje ndodhet edhe sekretari për marrëdhëniet me Republikën, Partinë Demokratike, koalicionit Bashk Fitojmë në të rast, sa i përket çështjes që po ndodh në këtë qendër votimi, keni pretendime se drejtori, funksionarët e Partisë Socialiste janë si vëzhgues. Çfarë konkretisht? Atëherë, konkretisht unë rreth orës 7:30 kam ardhur pikërisht si vëzhguese, duke mos u futur brenda qendrës votimit, sepse në bazë të kodit ne si vëzhgues nuk kemi të drejtë të futemi dhe të intimidojmë qoftë komisionerët, por qoftë edhe votuesit, gjë të cilën nuk e ka bërë zoti Flamur Gjuzi, i cili është drejtori rajonal i Fondit të Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor, që në momentin që flasim ndodhet aktualisht brenda komisionit dhe është i ulur më në mes të komisionerëve. Dim që në bazë të kodit zgjedhor, administrata shtetërore nuk duhet të jetë absolutisht fare pjesë e këtij procesi, por nën petkun e vëzhguesit të KQZ-s, zoti Flamur Gjuzi pretendon sot që jo vetëm duke intimiduar njerëzit, por edhe në vënjen e makinave përpara shkollës, gjë që është ndaluar në derën e shkollës, me flet palose të cilat janë imitim i fletës votimit, vendosen përpara derës dhe intimidohet dhe i tregohet se kujt dhe kë duhet votoj votusi. Ne i bëjmë thirrje OSBE-u Dirit të jetë në mënyrën më imediate pranë kësaj zone, sepse këtu janë mbi 3 qendra votimi dhe qytetarët kanë të drejtë të shprehen të lirë me votë të lirë vullnetin e tyre. 14 maji nuk është një ditë në cilën jo vetëm sekserët duhet vinë dhe qarkullojnë në pjesën e zonës shkollës. Kemi rastin e zotit Artur Feto, si që ju i keni dhe pamjet, por edhe gjithë pjesa e administratës të OSHE-s. Unë kujtoj që zonja Balluku do të ngrinte një task force e cila nuk do të lejonte pjesën e administratës të merrte pjesë në zgjedhje, por si duket ajo ka bërë të kundërtën. Zonja Balluku ka ngritur një task force për ta futur të gjithë administratën si pjesë e procesit zgjedhor. Duke qenë se temi ju thoni që është e palishme që një person, aq më tepër drejtori i një administrate të Partisë Socialiste ndodhet si vëzhgues brenda dhe këtë nuk e lejon ligji. Atëherë, pse antarët tuaj në këtë qendër votimi nuk e kanë ndaluar të themi ecurin deri në daljen e këtij personi jashtë? Sepse ne kemi tentuar disa herë dhe unë personalisht jam ballafaquar me zotin Flamur Gjuzi, duke i thënë që paraprakisht ne as ai as unë nuk duhet futemi brenda qendrës, duke qenë lojal për faktin e vetëm se qytetarët kanë të drejtën e tyre për të zgjedhur. Kjo gjë nuk më është mirëpritur nga zoti Gjuzi, madje më thënë që unë ditë të shtunë dhe ditë të diele kam pushim dhe nuk jam pjesë administratës. Nga ana tjetër, duke gravuar situatën, duke më thënë që ju jeni sekretarja e marrëdhënieve me Republikën e Partisë Demokratike, nuk duhet jeni këtu. Unë nuk jam pjesë administratës, nuk jam punojse e asnjë institucioni shtetëror, ndërkohë që zoti Gjuzi është drejtor pranë kësaj administrate dhe paguhet nga paratë e taksa paguesve shqiptar. Keni të dhëna nga personat cilët janë në këtë qendër votimi për themi kërcënime apo shantazhe apo intimidim për votuesit? A nuk është mjaftueshëm intimiduese vetë prezenca e këtyre personave që punojnë në administratën e shtetit? Dhe këtyre personave të cilët nga ana tjetër bëjnë sekserët po të OSHE-s,
siç është zoti Artur Feto. Pra, në këtë lloj rasti unë i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të mos intimidohen, por të shkojnë drejt qendrave të votimit për ta thënë votën e tyre në mënyrën më të lirë të mundshme. I bëj thirrje policisë së shtetit të marrë masa në mënyrën më imediate të mundshme të pastrojsh pjesën e oborrit të shkollave nga makinat e paautorizuara dhe personat e paautorizuar. Unë dua të ndalem një moment këtu në Sida dhe për ta, se kjo është e më rëndësi, pasi unë kam pasur dhe komunikime me përfaqësues të policisë së shtetit këtu në Durrës dhe sipas tyre ka një lloj procedure e cila ndiqet momentin që urdhri i komisionerit qendror të zgjedhjeve Ilirian Celibashi shkilet, që do të thotë nëse në një oborrin e shkollës apo në ambientet brendshme janë persona të cilët nuk janë të autorizuar për qendruar, duhet plotësohet një flet formulari që lajmërohet më pas policia dhe KQZ-ja. A e bëni, e keni bërë, do ta bëni. Po, për ta përmbyllur Osman këtë lidhje, të lutem marrim edhe përgjigjen e zonjës Blukbashi, rrethorës 9:20 të mëngjesit, dhe me këto procedura po merren kryesisht të gjithë dega dhe të gjithë komisionerët që ne kemi në tërësi. Nga ana tjetër duhet kemi parasysh edhe faktin që nëse njoftohet policia nuk është se ajo vjen në formë imediate dhe të menjëhershme. Kjo është një hapësirë ose një mangësi e madhe që ne kemi në momentin që flasim. Faleminderit. Po, Osman, të falenderoj për këtë lidhje dhe për intervistën që morën, ndërkohë që do të kthehemi përsëri bashkë në transmetim të Drejt për Drejt. Më vonë jemi në studio tani të nderuar shikues për të pritur të ftuarën e parë, është zonja Gerta Meta, shoqata për kulturë demokratike, specialiste e zgjedhjeve, le të themi.